Atë herë këtu po zgjidhim një ushtrim ku aplikohet një rit për ekuacionin e drejtës. Ushtrimi thot jepet drejtza d 5x plus 3y minus 15 barës me 0. Ka dy kërkesa, kërkesa A sa është m-ja dhe t-ja dhe kërkesa B ndërtoni drejtzën. Tani, duhet mësohemi me fjalorin. Kur ne themi jepet drejtza dhe jepet ekuacioni i saj, pra ne nënkuptojmë që kur dim ekuacionin, njohim drejtzën. Drejtzën ju tashmë nuk do ta shikoni vetëm si figurë, por edhe me përmjet ekuacionit. Si bëhet zgjidhja? Së pari ne shikojmë në çfarë trajte e kemi ekuacionin e drejtzës. Dhe kur e kemi mësuar teorinë, kemi thënë, kur është i tipit ax plus by plus c, është trajta e përgjithshme. Pra, ne shikojmë që drejtza nuk është dhënë në trajt të jashtuar, por është dhënë në trajt përgjithshme. Për ndonjë zonës që se kupton, kur y-ni nuk është i vetmuar, këtu shikojmë që y-ni ka për para 3, pra nuk ka njësh dhe nuk është në njërën anë të barazimit, ai nuk është ekuacion i thjeshtuar. Kur e kemi ekuacionin e përgjithshëm, ne mend dhe tan nuk i shohim direkt, nuk i gjejmë direkt, nuk i dallojmë direkt, por duhet që patjetër këtë ekuacion ta transformojmë, të kryejmë shëndërrime identike që ta çojmë në trajtën e thjeshtuar. Pra zgjidhja fillon kështu. E kthejmë ekuacionin në trajtë të thjeshtuar. Kush është trajta e thjeshtuar? Y baraz më x plus t. Si procedohet për ta kthyer? 1. Pasi kemi ekuacionin 5x plus 3y minus 15 baraz me 0, vendosim të veçojmë 3y-in. Veçimi i shkronjave në formulë, temë shumë rëndësishme e trajtuar. Atëherë 3y-in do ta lejmë majtas, monomin 3y do ta lejmë në anën e majt, ndërsa në anën e djathtë do kaloj 5x-in duke ndryshuar shenjën. Pra 3y bars minus 5x plus 15, sepse minus 15 a këtej vjen plus 15. Akoma nuk jam trajt tjeshtuar, sepse y-ni duhet tjetë me njësh, jo me tresh. Pjestoj dy anët me tresh për të veçuar y-nin. Atëherë 3y për mbi 3 baraz minus 5 të 3 tat x, pra kam pjestuar minus 5x-in me 3 dhe plus 15-ën me 3. Pasi pjestuat dy anët me 3, ju del y-ni baraz minus 5 të 3 tat x plus 5. Ju tashme kuptoni që kjo është trajta e thjeshtuar ekuacionit të drejtës. Atëherë, kujdes, çdo drejtës nga ekuacioni përgjithshëm kalon ekuacion thjeshtuar. Dhe anasjellthas, nga ekuacioni thjeshtuar, nëse e do puna dhe ka raste që e do puna, kalon në ekuacion përgjithshëm. Atëherë, m-ja është pjerësia, koeficienti këndor, dhe ne shikojmë që koeficienti këndor është minus 5 të tretat, për arsye se numri që shumëzoj x-in është koeficienti këndor dhe ne shikojmë që kjo është minus 5 të tretat. Mirë po thysën minus 5 të tretat, kur kemi trajtu thysat e kthejmë në thyjes të bërzier, sepse 5-a është më madhe se 3 dhe e kthimi në thyjes të bërzier e qanë në minus 1 e 2 të tretat. Ordinata në origjinë shifet që është 5, s'kemi çfarë komentit i bëjmë tepër. Kjo është kërkesa A. M-ja, minus 1 e 2 të tretat, t-ja, 5. Pastaj hidhemi kër kërkesa B. Ndërtoni drejtzën, pra, ndërtoni drejtzën D. Si ndërtohet drejtza? Ka disa versione. Versioni më i thjeshtë është ky që të trajtojmë tani. Kur ju e keni drejtzën e ekuacion në trajtë thjeshtuar, ndërtimi është më i thjeshti. Hanë më pak ko dhe më pak mund. Konkretisht, me qenë se unë ekuacionin nga kërkesa A e solla në trajtë thjeshtuar, unë tashmë drejtzën do të ndërtoj si pas kësaj skeme. T-ja, 5-a në këtë rast, na tregon ne se drejtza do presi boshtin e ordinatave x0, y 5. Pra, 5-a është ordinata në origjinë që do thotë drejtza jonë kalon ka kjo pikë me koordinata 0, 5. Mirë, por nga pika 0, 5, mua më kalon një pafundësi drejtzash.
Dihet është aksiom që nga një pikë kalon një pafundësi drejtësh. Atëherë, për të gjetë drejtësin tonë që është unike e vetme, mua më ndihmon tashmë koeficienti këndor, më ndihmon pjerësia. Si e përdorim ne koeficientin këndor për të ndërtuar drejtësin pasi e kemi pikën që është 0,5. Tani, fakti që koeficienti këndor është negativ, do të thotë që pjerësia e drejtës është negative, pra drejtës do vinë në zbritje, ka që unë e di. Por, për ta precizuar, veprohet në këtë mënyrë. Shkohet të pika të origina 0,0 dhe rritet x-i me një njësi. Atëhere, kur ti e rrit x-in me një njësi, y-loni duhet zvogluar aq sa të ka dalë koeficienti këndor. Pra, koeficienti këndor tregon rritjen kur është pozitiv, zvoglimin kur është negativ, të y-lonit kur x-i e këmbgul me forcë, kur x-i ndryshon vetëm një njësi. Atëhere, koeficienti këndor kur x-i ndryshoj me një njësi, do lëvizi me minus 1/2. Pra, do zvoglohet, do zbresi në gjuhë të thjesht, nga kjo pik, minus 1/2, pra do zbresi të 4, minus 1, akoma edhe 2/3, pra po të ndajmë segmentin nga 3 në 4 në 3 pjesë të barabartë, do marim 2 prej tyre. Dhe do marim pikën e re me koordinata x-i 1, pra x-i erdi nga 0 në 1, y-loni zbriti nga 5, bëri zbritjen minus 1/2, do më thënë i bje 3/1. Kjo është pika e dytë. Pra dhe jërë këtë peshë ka koeficienti këndor tek ekuacioni drejtës. Atëherë me vizore i bashkëm të dy pika, si që janë bashkuar, dhe del drejtëza. Kjo është drejtëza me ekuacion y minus 5/3 x plus 5, që është ekuivalent me ekuacionin fillestar. Kjo është mënyra më e bukur dhe më e thjesht për të ndërtuar drejtëzat. Jo, tashmë ajo mënyra e vjetër me tabelë verash e tjerë. Faleminderit.